Faleminderit, Zoti Kryetari Kuvendit. Shqiptar, këtu është lista e diskutantëve. Në fund është pika të ndryshme. Asnjë nga deputetët që merrin më pak se 2 milion lekë të vjetra nuk çfaqet për të sjellë shqetësimet e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Kryeministri mungon. 3-4 kryeministra, duke veçuar kryeministrin e luftës zotin Majko, të tjerët braktisin edhe për atë që paguhen, karriken e ministrit. Ky është serioziteti i rilindjes. Shqiptar, shikojeni. Po ashtu, edhe kolegët tanët, jo vetëm ata që braktisën parlamentin dhe bën një veprim antikushtetues, antikomtar, që lanë vëndet bosh, përsëri janë bosh. Vetëm Partia Socialiste 7 ligje i miraton. Në rregull janë deputetët e Partisë Socialiste. Njëri i thotë me zor mos diskuto, por si mundet do 3 grupe parlamentare? Si mundet? Dhe këtu vin te kodi zgjedhor, ku 8 parti politike u përjashtuan nga propozimet e veta. Kështu do të bëhet. Kështu do shkohet në zgjedhje. S'do ketë zgjedhje. Shqiptarë, nuk do të lejmë të ketë zgjedhje me kod të vjedhur. Nuk ka individ, nuk ka akademik, nuk ka shoqëri civile që mundet të vinë parlament në të ardhmen. Sepse kodi, edhe këtu normalisht unë kam qenë kundër presidentit, që presidenti e kthen bën shumë mirë. Tani po më detyroni zoti kryetari i kuvendit që të bëhem me zor me presidentin. Edhe nëse ai do të kërkoj falje për ndonjë thesar të humbur, atë vjedhura, nuk e di, shqiptarët nuk janë hajdut. Por, najherë, me këto kode, me këto ligje, gjithë hajdutët në duket se po falen. Shikohen e shqiptarët dhe njërë tjetër seriozitetin. Të falenderoj zoti kryeministër, zoti Majko, që ju jeni korrekt të paktën për 17 muaj që është Partia Konservatore këtu. Nuk mund të lehë zotin Klosi pa e përmëndër që në shumicën e rashteve 70% është parlament. Kurse deputetet e tjerë skandaloze, shturë për skandaloze, shikoni pagat zoti kryetar ata që më ngrojnë. Faleminderit.